Nga ne, 6 kandidat, të cilët do të ofrojnë një mundësi zgjedhje të bazuar tek puna konkrete, nga tjetra ata, e 12, 18, ose më shumë kandidat. Nga ne, nga tjetra ata, për të provuar forcat me styre në kurriz të atyre bashkive dhe hypur mbi shpinën e antarësive të këtyre partive. Dy parti demokratike, njëra më e madhe se tjetra, dhe një tjetër parti më e madhe se dyja bashkë, ngjitur me të madhen e trejave. Tre lider, njëri grata, tjetri non grata, i treti dyja bashkë, edhe grata dhe non grata. Më në prill, do duhet zgjedhim presidentin e Republikës dhe do zgjedh ky grup parlamentar në radhë parë. Komplikimi i skajshëm i situatës me krijimin e dy partive demokratike, na e bënd vështirë të gjejmë adresën se ku ta kërkojmë dialogun me opozitën parlamentare.